Përmes ditës së djeshme me pushimin e rreshjeve të shiut, qyteti i Vlorës i është kthyer normalitetit, të gjitha akset të cilat mëngjesin e të enjtes janë gjetur nën ujë si pasojë e rreshjeve me intensitet të lartë, tashmë janë lehtësisht të kalueshme si për automjetet ashtu edhe për qytetarët, po kështu edhe në Orikum nuk ka më probleme dhe prezencë ujë në rrugë, sakaq është i kalueshëm nën kalimi i Panajas. Ndërkohë në fshatin Nart rruga është e kalueshme, ndërsa ka prezencë të ujit në disa në toka dhe në disa familje në fshatin Nart, sa i përket mungesës së energjisë elektrike ditën e djeshme në disa fshatra të lumit të Vlorës, duket se tashmë ato furnizohen me energji elektrike, problematik mbetet vetëm fshati Vajz, ku djegja e transformatorit duket se do të kërkoj më tepër kohë për riparimin e defektit. Është kjo pra situata deri në këtë momente në qytetin e Vlorës, ku prej mesditës së djeshme nuk ka pasur më rreshje shiu.